Kryetaria e Komisionit për Politikë të Jashtme në Parlamentin e Shqipërisë, Arta Dade, thot se pozita gjeografike e bën Shqipërinë të mos jetë indiferente ndaj zhvillimeve globale. Zonja Dade, e cila mori pjesë në Washington në një forum për sigurinë dhe zhvillimin organizuar nga Kongresi Amerikan, tha se Shqipëria ka parashikuar dënime të rrepta për qytetarët e saj që shkojnë në luftrat huaja, por shtoi se ata pak shqiptarë që kanë shkuar të luftojnë për shtetin islamik janë shtyrë nga varfëria ekstreme. Në bisedën me kolegen Keida Kostreci, zonja Dade komentoi edhe për rastet e fundit të shfaqjes simboleve komuniste në ceremoni publike. Zonja Dade, ju ndodheni këtu në Shtetet e Bashkuara për një forum për sigurinë dhe për çështjet e zbulimit këtu në Kongresin Amerikan. Desha t'ju pyesja pak më gjërë për çfarë bëhej fjalë. Ishte një organizim i shkëlqyer lidhur me sfidat që ka bota përpara dhe padyshim që në krye të përballjes së këtyre sfidave që ndrojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe aleatët e tyre, Shqipëria si një vend aleat dhe që ka manifestuar që prej sulmit mbi dy kullat, që është një partner serioz dhe ka qëndër të parat vende që u rjeshtua në luftën kundër terrorizmit, pa dyshim që bën kontributin e vetë në përballimin e këtyre sfidave. Ku e shikon Shqipëria veten nga ana diplomatike lidhur me këto sfide? Ne do të vazhdojmë të mbetemi partner serioz të aleatëve tanë, sepse në fund fundit vetë pozicioni gjeografik i rajonit tonë nuk na bën që të ndihemi indiferent kundrejt asaj që ka ndodhur në lindjen e mesme dhe për më tepër neve jemi një vend i bashkëekzistencës fetare dhe harmonisë fetare. Rasti i shumë pak individëve nga Shqipëria të cilët kanë marrë pjesë në këto skalione të shtetit islamik sigurisht e bën Shqipërinë që të rivlerësojë edhe njëherë legjislacionin, ashtu sikurse kemi bërë edhe deri më sot, për të forcuar më shumë penalitetet lidhur me ata që marrin pjesë në forcat armatosura të një vendi tjetër në konflikte sigurisht jashtë vendit të tyre. Dhe besoj që kjo është një detyrë që i del edhe parlamentit, por edhe strukturave të sigurisë në vend. Konkretisht, pikërisht për këta luftëtarë të huaj, për ata që kanë shkuar nga Shqipëria, çfarë informacioni ekziston që ju keni, që Shqipëria ka, dhe çfarë masash konkretisht po merren për shembull për rrezikun që mund të paraqisin këta individ kur kthehen? Sigurisht unë dua të vlerësoj qëndrimin që ka mbajtur komuniteti musliman në Shqipëri, i cili ka dënuar aktet e ISIS dhe pa dyshim që këto nuk kanë asnjë gjë të përbashkët me atë çka bëjnë komuniteti që është i besimit musliman në Shqipëri. Ata pak shtetas shqiptar të Republikës Shqipërisë që kanë marrë pjesë, besoj që janë shtyrë nga varfëria ekstreme dhe kundrejt një page sigurisht kanë sakrifikuar dhe madje kanë gjetur edhe vdekjen atje ku kanë. Prandaj del si detyrë e strukturave të shtetit që pa dyshim të trajtojnë dhe të adresojnë shumë shpejt çështjet e social-ekonomike në vend, për atë kategori që edhe mund të gënjen dhe t'joshen nga ajo çka ju ofrohet, por arsyeja tjetër pse edhe unë ndodhem këtu dhe pse edhe kjo nisë më mor nga Kongresi Amerikan, është domosdoshmëria për të bashkëpunuar të gjitha strukturat e sigurisë dhe të inteligjencës të gjitha vendeve dhe në mënyrë veçantë ato struktura rajonale, të cilët e bëjnë rajonin tonë që të jetë në fokus edhe të veprimeve të krimit organizuar. Kohët e fundit, raste i fundit ishte dje, ka pasur raste ku është shprehur një farë nostalgjie për kohën e kaluar të regjimit. Këto ka ndodhur disa herë dhe kur kanë qenë të pranishëm pjesëtarë të qeverisë ose të Partisë Socialiste dhe megjithëse mund thuhet që çdo njeri ka drejtën e fjalës, kritikët thonë që nuk ka pasur një distancim të qartë nga këto shprehje demonstrime pra të këtyre të kësaj lloj ideologjie të kaluar. Dhe ndoshta edhe që kjo mund të bëhet për të mos sakrifikuar simpatizant. Si e shihni ju një situatë të tillë dhe pse nuk ka pasur një distancim më të qartë kur këto gjëra kanë ndodhur? Unë besoj që nuk
kapset interpretohet si nostalgji për regjimin e kaluar, sepse flasim për një periudhë para vendosjes së regjimit kaluar. Flasim për periudhën e luftës antifashiste nacional shqiptare. Bëhet fjalë këto forca do të pengoheshin, unë mendoj që do të binim në gabimet e diktaturës, sepse liria e besimit, liria e shprehjes, liria e veprimtarisë për sa kohë që nuk cënohet kushtetuta, është e garantuar me kushtetut. Bëhet fjalë në fakt në rastin e fundit për fotografit të ish diktatorit Enver Hoxha dhe parulla enveriste që njerëzit sollën në këto aktivitete, dhe këto ishin aktivitete në fakt ku kanë marrë pjesë ministra dhe antarë të Partisë Socialiste, ku janë shfaqur këta njerëz jo të organizuara nga Partia Komuniste. Sigurisht në një manifestim të tillë në kuadrin e 70 vjetorit të çlirimit, pjesa më e madhe janë veteranët ata që përkujtojnë luftën heroike të popullit shqiptar kundër fashizmit, luftë e cila ne na rishtoi me popujt dhe kombet më të civilizuara. Nuk është rastësi që dhe dita e Europës koincidon me 9 majin, ditën e fitores mbi fashizmin, dhe sigurisht këta veteranë kanë patur një komandant dhe prandaj mbajnë fotografinë e tij ditën që përkujtojnë 70 vjetorin e çlirimit. Zonja Date, ju faleminderit. Faleminderit juve, ishte kënaqësi.